Është Veç ngën, kur të vjen fjala veç, çka u bo? Që ato, përveç ofendimeve që muna me të një gishta, Lëndrimovic, Nona Vici, ty të vjenera qatë fjalë që ma bone që as goja nuk ma qe. Ti je magar, lëkur kështu, lëkur ashtu, veshësh si femën, mos ma qovë zotin i djalë si ti. Elit, viktimizohesh ashtu, kështu. Çka jon këtu sipas teje? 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 Kjo është loja jeme drejt teje pa ofendime. Pse do të më kërcënu ti mu? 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 Kur une ty të thiri shumë cute me një emër note që është emri i jot, ndërsa ti mi shton dhjetra emra, këtë çka i shton do me thonë me tendencë me më ofendu, me më degradu, a menon që unë s'kam familje jashtë, e se dije që shumë ka një familja jam jashtë, nështë familja jam jashtë, menon që unë s'kam muna me përballu presionin, mune me ardhë me më nxerë. A këzë me shkëll që të kanaqit? Ti du të me kon i vetëdijshëm që ai të bo labi. Du të me kon i vetëdijshëm që ai të bo labi. Nuk është në rregull labi. Qysh do me thonë, ti e bën me vetëdije të plotë që sen, se ti thu kjo është loja jeme. Nëse kjo është loja jote, ti e kam kërcënën mu me vetëdije të plotë. Je kam kërcënën me vetëdije të plotë labi. As pak. Labi e kam kërcënën me vetëdije të plotë. Je të më kërcënu me vetëdije të plotë 2-3 herë. Unë e veç thëm shyqyr Zotit që janë kamerat edhe që e pan, po i thëm edhe prindit tem që unë jam mirë, nuk keni nevojë më merakos, as edhe një sen. Edhe unë i them prindit familjes Thjesht që jam mirë. ti mos ti nuk guxon të kërcënu. Jena Big Brother, është loj, është loj. Nuk respektoj një njerëz më shumë. Je hi me fërtere, me tigan edhe me luk drunit, edhe na ki zgju, edhe na ki zgju, edhe na ki zgju, nuk ka lidhje, ki mujt me bo edhe natën, përderisa ti, përderisa ti, ofendon, kërcënon, bullizon, thu terma që nuk lejon mu përdor, pse du të me mu gjujt ku në të thiri me dashuri, vlla, me respekt, me mirë kuptim, noti, noti, që, apet kjo është do me thonë, ti e kam përqesh që shënë jam katolik, Jo, do kërë si femën, veshë si femën, mos ma qovë zotin i djalë si ti, po qa ka lidhje, qa ka lidhje, do me thonë ti, je të më kërcënu që unë jam të të respektu, që shto i bjen, do me thonë, respektin je kam akte me kërcënim, ti 2-3 herë ma bone, ki me pa ku delsh jashtë, qa kjo punë? Unë, nuk, unë të kam thënë, Ej, nëse mund gjen diçka jashtë, kamerat janë, ti ai që më ki kërcënu, nuk e di çka kush më bën. Nëse është ashtu të kërcënimi, Kjo strategji e jotja. Do me thonë, je kam kërcënën indirekt, je kam kërcënën indirekt. Mu që kësaj nuk më duket as pak në rregull. Më afrove te fytyra, më afrove te fytyra, 2-3 herë ma bone me kry, ma bone afër fytyre. Unë jam ka trajtoj me respektin më të madh të mundshëm. Unë jam ka të respektoj, unë jam ka të respektoj edhe jam të ta jap respektin më të madhin maksimum, e ti që më atë respektin që më ta ty me kërcënim, me kërcënim, me kërcënim, me kërcënim, paramendo, një burr 42 vjeçar, një 29 vjeçarit, nuk kemi intereson ajo pjesë, po më vjen shumë keq, nuk kemi intereson ajo pjesë, të jena në lojë, të jena në lojë, të jena në lojë, pse po i bjen njerëz tjerë, pse po i bjen njerëz tjerë, të jena në lojë, mu nuk kemi intereson çka ki bo ti, as nuk du me ditë, nëse ti vendos me pru, okej, ta respektoj, po mu nuk kemi intereson çka ki bo, çka qysh tek. Më intereson labi si lojtar, nëse ti vendos me i thua të gjana mrena, okej, unë nuk mirna, nuk kemi interesojnë, po ta them prap, nuk kemi interesojnë, nuk ki nevojë as me prej, as nuk ki nevojë me pru fen, as nuk ki nevojë me pru zotit, as nuk ki nevojë me pru absolut kurgjo. Thjesht nuk du me u përgjigj, nuk du me u përgjigj. Jena me një lojë, me kontrat ndalohet, me kontrat ndalohet me u përgjigj, me u përgjigj, më fal, me kontrat ndalohet me bo kësi pyetjeve edhe me hap kësi temave. Pse po hap kësi temave? Unë nuk du me u përgjigj. Unë nuk du me u përgjigj, nashta nuk i di, nashta nuk i di, nashta i di, po nuk du me u përgjigj se nuk këtu jena me një lojë, ato janë tema tjera. Ato janë tema tjera, normal se të fol. Po, da, shije, a do të ta pru, do të ta pru. Jo, drejt, ta bi. Po, jo, jo, mirë jam, ulo. Ta bi. Ulo, labi se mirë jam. Thanks, e vlerësoj. A u kry me çaq? Jo, thjesht po du me të kallzu, thjesht po du me të kallzu që nuk me mu nuk dhezin këto sene. Nalemi prap te pjesa e kërcënimit. Me çfarë drejte ti mu më kërcënon? Nuk kam kërcënu. Me çfarë drejte ti mu më kërcënon? Me çfarë drejte ti je kërcënu? Ti më ki kërcënu, ti më ki kërcënu, më ki kërcënu, ma ki bo e she. Nëse ti çka më the? Çka më the? Çka më the? Po hajt çka më the? Jo, në shumë kamera. Po shyqyr Zoti që janë kamera. Ti më the do të thonë se ku del jashtë, çështu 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 çështu. Më ka kërcënu bro. Më ka thonë mu ku dalësh jashtë, ndoshta kanë me tre. O, lema Edi, mu nuk më intereson Edi. Ti ki punë me mu. Ti ki punë me mu, Labi. Ti ki punë me mu. Pa ajo është çaj ki ti me Edin, s'është problemi jam. Ti më kërcënove mu. Ti më kërcënove mu, nuk e kërcënove Edin, ajo është temë tjetër. Ti më kërcënove mu personalisht. Unë nuk jam avokati i Edit, nuk jam avokati jot, nuk. Nuk jam avokat i Klodit, Jo, ti je ai që ti je ai që ti je ai që më kërcënove mu. Ti je ai për ndryshe thaj shumë bukur. Ti je ai që më kërcënove mu. Jo, e kam shënuar emrin e djalit tem. It's okay, më është shumë bukur. Po, Ti më kërcënove mu. Ti më kërcënove mu. Edhe gruas. Ti më kërcënove mu. Ti më kërcënove mu. Kur ta mbarosh, Po ty ta ka bo, jena në Kosovë, mos fol shqip, mu ma bëjke haj, më fol ke anglisht. Qa ki, Labi, ku, pse po bjen kontradikt me veten? Po më fal veç pak. Ti, vetëm ulesh aty, Po qetësohesh, okej, puna ime, është problemi yt, jena lojtar bashkë, jena një lojtar? Po e ka një lojtar më të fortë, tu edhe s'ka çka, se unë luaj kundër 14. Jo, s'kam nevojë për të mirën teme, e di, e di. Ja, je bërë dhe ti ushtari aty. Unë e pësoj edhe të mirën edhe të keqen time, nuk kam nevojë për avokata. Okej, Po. diçka kundër? Jo, po them që e bë ushtari Okej, vazhdoj programin tënd. Po, unë Për ndryshe ti, për ndryshe Po, ti nuk i drejt me na kërcënu. Ti nuk i drejt me më kërcënu, Ola. Nuk i drejt me më kërcënu. Ki kërcënu, ki kërcënu, ki kërcënu, ki kërcënu, ti më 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 ki kërcënu. U bërë edhe një ushtar tjetër. Ki kërcënu, më ka kërcënu, më ka kërcënu. Ma boni tha, unë nuk... Tani, sot? Gam, gam, sot, sot, edhe në lavandëri edhe qëto. Po ja, aja the atëherë. Gam, ma boni që do me Po, thonë, i përmeni fëmijët e vet, e shet ç'a të bojnë fëmija Jo, mia, nuk e di çka ceki. Jo, po pse më kërcënu, pse më kërcënu, këtu jam në një lojë, nëse Po unë një na i kërcënu, unë nuk muna, unë nuk muna me lujt lojën, ta më që shumë du. Si me ti të po diti, nuk ka Do me thonë, qëre, ti e trajton me ledhatim, i thu no ti. Po ti po ja je pa hapësirën, po e lutna, po s'o ka ta lyp kurkush mendimin tënd. Ardita mundesh lutna me nal? Ti do me thonë e trajton me ledhatim, po i thu no ti, ky ta kthen me kërcënim. Këtu jena më në lojë. Këtu jena në lojë. Se është fancim. Ushtar po ja zgjat bashkëpunimin tonë. A ja the në lavanderi. Me më kërcënu, bro. Po a ja the në lavanderi. Me më kërcënu. Po, okej, jam të e përdor strategjinë tonë, me përmend sa një Jo, njëjtë 100 herë. A ki diçka kundër? Se më ka pëlqy shumë. Për pikën e kokës shefit, nëse ti mendon ashtu. Jam të prit inshallah. Jam të prit. Dëgjoj. Pashallah, jam të prit vetëm një dy lojtar, të cilë mendoj unë. Po Nëse vin ata. Ata Se kupton ti. Allah inshallah vin ata. O Zot. Po jep hapësirë atij, po bësh ushtari atij. Më më kërcënu Alba, më më kërcënu hala që tu kurkush se më ka kërcënu. Hala kurkush që tu se më ka kërcënu Alba. Come on. Qysh ishe një ti nëse ishe kërcënu? Po, Qysh ishe një ti Alba? Qysh ishe një ti nëse ishe kërcënu? O ti nuk ka të bëj këtu ata jep hapësirën, nuk ta bën, a nuk ta jep hapësirën. Për çfarë arsye më kërcënu Alba? Po tani po ja jepni vetë Alba, hapësirën. okej, po edhe nëse ja jep hapësirën, cili person ka drejt me të kërcënu Alba? Vetë tani. Cili person ka drejt me të kërcënu? Okej, qysh po justifikon, e qysh po justifikon me As po ja jep hapësirën. Ti kërcënimin, do të thonë kjo Nuk jep po e hapësirë, po justifikon duhesh me me po ja jep paralajmëru. hapësirën. Normal. Alba, ku je Nuk nis është dita lutna? parë Ku që je ka nis? Labi këtu. Ku je nis?